Me qëllim promovimin e shëndetit të mirë, kompania më e madhe sigurimeve në rajon, Unica Group Austria, në idenë e gjigandit austriak të financave dhe sigurimeve, Unica Insurance Group, ka ndërtuar të parën dhe të vetmen klinik lëvizëse shëndetësore, e cila që prej vitit 2015 ofron vizita dhe ekzaminime falas për mira qytetarë në të gjithë Shqipërinë. Nën moton më mirë ta parandalosh një smundje se sa ta kurosh atë, Klinika Sigal lëviz në çdo qytet e fshat të Shqipërisë. Drejtori i përgjithshëm i Unica Group Austria Avni Ponari, tha se klinika lëvizëse ka shkuar në mbi 200 zona të Shqipërisë dhe do ta vijojë misionin e saj me moton parandalojmë më mirë se sa të kurojmë. Kjo është një nga misionet, ajo ka qenë në pranishme në gjithë territorin e Shqipërisë, duke filluar nga Konispoli gjerë në Mërmosh, dhe mesazhi që ne duhem të japim është të parandalojmë smundjet, pra me një kontroll mjekësor të vazhdueshëm dhe jo të shkojmë tek spitali atëherë kur kemi diçka, kur ndjejmë diçka, por të bëjmë një kontroll mjekësor, shëndetësor dhe të parandalojmë smundjet rrezikshme që mund të na shfaqen. Prania jonë këtu është natyrisht siç ka qenë në mbi 200 vend qendrime tona të gjithë Shqipërisë, është që të shërbejmë komunitetit të kësaj zone me mjek të specializuar të gjitha fushave, të gjitha shërbimet janë falas dhe japin atë mision që shkoni më përpara të mjeku, jo atëherë kur keni nevojë. Ne kemi bërë një oftim para prak përmes degës tonë në Elbasan. Njerëzit kanë shfaq dëshirën për të ardhur, natyrisht që është një pjesë e madhe që ka shfaq dëshirën mbi. Ndoshta mund të jetë tej kapacitetit, sepse e shikojmë që në çdo vend që kemi shkuar kërkesat kanë qenë shumë më të mëdha se sa mundësit, por ne përpiqemi që gjithve të shërbejmë një kohë të zgjatur në mënyrë që kushdo që të vijë ta marrë shërbimin e duhur brenda mundësive që kanë personeli mjekësor. Shërbimet që ofrohen janë të gjitha llojet, duke përfshirë elektrokardiogram deri tek sëmundjet të brendshme dhe kontrolla ekografie, çka e bën këtë më të domosdoshme dhe më të rëndësishme. Klinika Lëvizëse Sigal ofron për komunitetin vizita dhe konsult me mjekun e përgjithshëm, vizitë dhe konsult me mjek specialist pneumolog, vlerësim dhe ekzaminimi gjendjes së përgjithshme BMI, peshë, gjatësi, matje nivelit të sheqerit në gjak, matje oksigjenit në gjak, vizitë syve dhe veshit për probleme akute infeksione e të tjerë, elektrokardiogram e zemrës, matje tensionit dhe frekuencës së zemrës, ekoabdominale, matje kapacitetit vitual të mushkërive, spirometrie të tjerë. Ky aktivitet është pjesë e politikave që ofron kompania sigurimeve Sigal, që përpos prioriteteve të veta si kompani sigurimesh, përpiqet të vinë në ndihmë nevojave të komunitetit për nevoja shëndetësore në të gjitha drejtimet. Është prej disa vitesh që klinika lëvizëse Sigal lëviz në zonat më rurale të vendit, duke filluar nga zonat më në veri të vendit e deri më në jug të vendit, me qëllim të ofrojë komunitetit ndihmë shëndetësore, konsulta të përgjithshme, ta orientoj dhe ta ndihmoj për të plotësuar nevojat e tyre shëndetësore. Klinika lëvizëse Sigal ka një staf, një ekip mjekësor të kompletuar dhe ofron shërbime që nga eko e barkut, eko e indeve të buta, ekzaminimet të tjera imazherike, ofron konsulta me mjek pneumolog, ofron ekzaminimet të EKG-s, spirometri, matja kapacitetit vital të mushkërive, tensionin, parametra të tjerë, këshilla të vyerja, orienton komunitetin se ku duhet të fokusohet dhe çfarë duhet të bëjë. Më mirë një kontroll gjatë vitit sesa të kurosh një sëmundje atëherë kur ajo vjen. Me këtë organizim, Sigal Unica Group Austria përpiqet që të përcjellë mesazhin që çdo njeri të jetë i kujdesshëm për shëndetin e tij, sepse kur sëmundjet shfaqen, kurimi i tyre bëhet më i vështirë. Ky është edhe misioni i klinikës lëvizëse, ndaj ftojmë qytetarët e kësaj zone që me datë 2 dhe 3 qershor të shfrytëzojnë këtë mundësi të ofruar nga kompania më e madhe e sigurimeve në Shqipëri. Në data 2 dhe 3 qershor, klinika lëvizëse është stacionuar në Bradashesht e Elbasanit, ku qindra qytetarë kanë përfituar nga kjo mundësi. Pas Elbasanit, në muajt në vazhdim, klinika lëvizëse Sigal do të vizitoj edhe rajonet e tjera të Shqipërisë. Sigal Unica Group Austria. Jetoj më mirë së bashku.